Mungesa e infrastrukturës sjell jo vetëm mosvillim të zonës, por edhe vështirësi të mëdha në qarkullim, si për automjetet, ashtu edhe për këmbësorët. Ndërkohë që mungesa e tyre në një qytet të rëndësishëm jo vetëm për turizmin, por edhe më gjërë, duket paksa e papranueshme. Këtë problematik e vuan prej vitesh qyteti bregdetar i Durrësit. Pothuajse në të gjithë rajonin e Durrësit, lehtësisht mund të hasesh me këtë problematik, e ndërkohë që situatën të tillë mund ta imagjinojnë gjithë secili vetëm në zonat rurale, realiteti flet të kundërtën e gjithçkaje. Jo më shumë se 1 kilometër larg qendrës së qytetit, ndodhet rruga Maliq Muço. E pozicionuar në zonën fundore të stadiumit Niko Dovana, kjo rrugë, për të cilën nuk është vënë dorë ndër vite me radh, vazhdon të pluros në kohë me diell qytetarët dhe bllokoi ata në koreshjesh, pasi gropat e krijuara paraqesin për këdo rrezik. Ah, mos e pyet keqen. Megjithatë po shkoj takim me kryetarin e bashkisë. Kjo rrugë s'ma më mirë se do bëhet ndonjëherë. Sot kemi vënë gjysh dakon, no? Sa po ja them, tamam. Vënë gjysh dakon. Sa tjetë ai, të rrugë s'kam për të bëkur ndonjëherë. Po sa herë jam rrezu thuj. Bëj sa bjek ku e kam. Kam hiq krokun sa u rrezova, kam vënë protest totale. Edhe, ja, si. Është rrugë fshet, a ku dion, rrugë fshet nuk është kjo, të gjithë kalojnë këtu. Pajmë kur vinë që shofin sport. A e shofin të rrugë këtu, e shofin. Ku është dorë, asmi. Kjo ka qenë shumë rrugë mirë, po ndërtimi e së dojnë këtë gjendje. Me të thanë të drejtën, unë jam e re këtu dhe nuk mund të përgjigjem që ju shatek. Po si qytetare, sa e mundim? Po si qytetare, është më keq se në një fshat të thellë që akoma, dhe me thonë, nuk shko një makina, një si mund të thamë ty. Është e keq, e? Jemi në zemër të Durrësit, jemi shumë pranë qëndra së qytetit. Po, tash i do i rregullojnë se po vinë votimet. Ndërhyrja e menjëhershme institucioneve vendore në këtë rrugë është e rëndësishme për komunitetet të caktuara, do të sillte jo vetëm për mirësimin e jetesës së tyre, por edhe reduktim të theksuar të uljes së ndotjes në këtë zonë, pasi pluhuri i ngritur në çdo moment është në nivel alarmant.